Edicionin e tij të tretë, Muzeu i stilit Ethno Vibe zgjodhi si qytet mikpritës Korçën. Pikërisht në pazarin e vjetër u prezantua koleksioni i katër stilisteve të frymëzuara nga elementet të etnografisë shqiptare. Dorina Kola, Bela Masha, Katerina Zoto dhe Gjensi Lalaj prezantuan koleksionet e tyre ku ishin të ndërthurura elemente nga veshjet tradicionale korçare me element modern. Ato shprehen të emocionuara që shfaqin punën e tyre në këtë edicion të tretë të këtij eventi. Dhe nuk ka lumturi më të madhe, sepse unë gjithmonë në klimtarin time mundohem të përqoj vlere, dhe ndodhë shumë bukur që sot jam këtu, që ato vlere që ne i kemi pasur, të rizgjojnë. Sot më thënë nësolla një koleksion duke inspiruar nga veshje tradicionale korçare, dhe ishte diçka më thënë më vete, se tu ashtë një emocion i pa. Ndërsa për organizatoren Klodi Mengri, ky aktivitet ku tradita takon kontemporanen, ju shërben të rinjve për të kuptuar identitetin dhe rënjët e tyre. Sillim nga tradicionalia kontemporane. Përpiqemi që të zojmë interesin e të rinjve, që ta duan atë që janë dhe ta njohin në radhë të parë dhe pastaj ta bëjnë vlerë, pastaj ta bëjnë biznes, ta bëjnë art, ta bëjnë identitet në fund. Sfilata veç qytetarëve artëdashës tërhoqi edhe shumë turistë të huaj.